Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Të ndërruar vëllezër musliman, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ska dyshim se falëndrimet dhe mirënjohjet takojnë vetëm Allahut, Zotit dhe Krijuesit të gjithësisë. Paqja dhe mëshira e Tij qofë mbi dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e Tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e profetit tonë Muhammedit alayhi salatu wasallam deri në ditën e gjykimit. Vlezër të nderuar, ndodhemi në fundin e një muaj të begat, të cilin e kemi përjetuar për afërsisht 30 ditë me ibadete, adhurime, agjerim, largimi nga ushqimi, nga ngrënia, nga pija, vetëm për hir të madhërisë Allahut Azza wa Xal. Dhe sigurisht që kjo është një sakrificë e madhe. Konkretisht, në këto vitet e fundit, që kë muaj i begat, bien në kohën e verës, në vapën e madhe dhe në ditën e gjatë. Por me gjithë vështirësitë e tij, Allahu Azza wa Xal na ka lehtësuar përsëri. Këtë vit, kemi pas begati nga anë e tij, nuk e kemi ndjerë, a jemi në verë, apo jemi në pranverë. Do më thënë, koha ka qenë mjaftë të përshtachme, gjithmonë na ka begatuar duke na lehtësuar me shi, me kohë, me temperaturat të ulta dhe e lusim Allahun Azza wa Xal që të na ketë pranuar pra këtë agjërim dhe këtë lutje dhe këtë dua. Sigurisht që çdo njëri prej nesh para se të vijë Ramazani ka thënë inshallah Allahu ma mundson që të arrijmë muajin e Ramazanit. Është vërtet apo jo? Edhe alhamdulillah Allahu Azza wa Xal na realizoi. Me siguri që çdo njëri prej nesh ka thënë vetëm të arrijmë muajin madhërueshëm Ramazan. Se unë do të bëj këtë, do të bëj atë, edhe ka bërë projekte madhështore. E pse jo, duhet me bërë projekte madhështore për këtë muaj të madhërueshëm. Ku fundi i tij, siç do ta përmendim edhe më mbrapa, është falje dhe përfundimi i tij është xhenna. Duhet bëj projekte që t'i arrij këtë ofertë madhështore që Allahu Azza wa Xal ka caktuar. Dikush nga ne ka thënë që në rast se do vi muaj madhërueshëm i Ramazanit, unë do t'agjëroj, por gjithashtu do t'i fal të gjitha namazet. Dhe këtë kemi vënë re edhe nga ato persona të cilët zakonisht kanë neglizhuar dhe nuk i kanë kushtuar rëndësi të madhe faljes së pesë kohëve të namazit. Që në rast se do të na ngeli kohë do flasim pak për rëndësinë e tyre në fund të bisedës tonë. Dikush ka ne ka thënë vetëm të vi muaj madhërueshëm i Ramazanit, se unë do të harxhoj shumë nga pasuria ime duke e dhënë të varfërve, duke i shpenzuar tek ato që janë nevojqarë. Por pak nga këto vlezër kanë arritë që t'i realizojnë detyrat e tyre apo ato që kanë marrë, angazhimet që kanë marrë. Dhe shumë prej tyre i kanë neglizhuar. Kur ka ardhur puna për ta futur dorën në xhep, ato para që i kanë lënë, ka shejtani ka thonë mos më pse do të japësh. Ky s'ka nevojë. Ai tjetri del kërkon rrugë. Ky më nuk e din se ku do i çojë parat. Edhe kështu e ka kthyr përsëri dorën në xhep. Nduk e ka dhënë. Nuk e ka bërë ato që ka bërë një jetë. Edhe dihet që Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith neve në lajmëron dhe thot që ka qenë një person nga popi që ka qenë para jush edhe ka thonë vallahi sa do të jap sadaka. Ka dalë thot edhe ka dhënë sadaka një personi. Në mëngjes ashtirë edhe shtan që filani ja ka dhënë sadaka një hajduti. Ka thonë o Allah bënë përpjekjet e mia ka sa qenë hajdut. Vjen darka, thotë, Wallahi, du t'japë për hirtë Allahut Azza wa Xal. Dhe a jep sadakan e ti, a jep një gruaja. Në mëngjes, thret një thirës edhe thotë, filani mram,
i ka dhënë sadaka një kurve. Dhe më thanë një krua e cila bën imoralitet, e shet trupin e vetë me para. Ka thonë, o Zot, vallaj përpoqa, por nuk e ka sa më qëlluar. Kur vjen darë ka thotë, për Zotin do t'ja për hirtë Allahot e Zogjel. Se dy net të tjera kishtë logaritur që s'ka bo dobi, edhe nëzirë nga gjepi ti dhe je për hirtë Allahot e Zogjel. Mirë po, në mëngjes dhe gjonë që thonë, filani e qoj sadakan e ti tek një pasunik. U qudit. Me gjitha ta e erdi një lajmëtar nga Allahu Azogjel dhe i tha, mos u mërzit, të gjitha sadakat e tu e kanë zanë vend dhe janë pranuar tek Allahu Azogjel. Ato që e dhe ati hajdutit, inshallah i mjafton ati për të tërhesh nga ajo punë e keqe që të mos vjedhi ma tjertë. Dhe sadakan që e dhe asajt femrës pandeshme, inshallah kjo në shkak që ajo të ketë me qëfar të hajë dhe të pi dhe të mos e shesit truk në sajnë haram. Ndësa sadakaja që e dhe ati pasurit, pasanikut, kjo inshallah në shkak që ti thot ati orti që i ke milionat në gjep, pse nuk je për hirtë Allahut e Zogjë. Pra nuk do të ngëroj njëri ju në dhonjën e pasurisë për hirtë Allahut e Zogjë. Dikush nga ne ka thonë, ah, mua i madhrushëm i Ramazanit. Në rrasë të ti do vish, unë do të bëjt disa gjora që i kam lënë mangut. Do të reguloj mardhanjet e mija me prindit e mi. Do të shkoj, i natë që kam me babën, me nanën që jam zemru, nuk ju flasë, i kam praktisu prej kaq kohësh, do t'i eliminoj. Do të shkoj, do t'i kërkoj falje atyre në këtë muaj. Mi për ka ardhë këj muaj, ka pas edhe nga të ndoshta që babë dhe nane i kam folla dhe ka këthy krahët, nuk i ka folla dhe në shlarguar për i tyre. Qfarë përfitojë nga Ramazani, qfarë përfitojë nga gjërimi Ramazani. Sa nga ne, ka thanë që shumë nga vlezet e mi musliman që i kam gjami, i shof me sytë keq, nuk i flasë, disa nga ne thomi, ky kam me nëhesht tjetër apo tjetër, disa kaminate personale, me disa zihën për diçka, kur të vijin këj muaj madhërushëm, për fitu kënajsi të Allahot e Zogjel, do t'i hesh gjitha këto gjore që kam borë. Unë do t'jemi pari në cili do t'i flasë, do t'i them, selam aleikum vlajim, do t'a kap me dorën qafë, do i them, qëfar ka qene kaluar, ka kaluar. Dhe qëfar fillon që sot, në fillimin e këti muajt madhërushëm, inshallah hapim një faqe të rejmë në mes meja dhe teje. Mirë po, sa e kam borë, pavarësisht sa e kam borë planet e tyre. A kemi në njërës që akoma nuk flasim një një tjetër në këtu në xhami, me vlezet e tyre musliman, ku do që janë, po, kjo është realitet. Mirë po, qëfar do bije ka bo ati Ramazani në këtë muajt madhërushëm, kur e din që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thanë, kush i mani natë vlajt ti musliman, më shumë se tre dit, nuk është prej meja, ai që më ndjek mua. Ku e jeti kur e din këtë gjë, dhe nuk e bën, ke muaj, ke vite, që nuk i flet vlajt tënd, për kundrazia shikon me natë dhe më urrejtje, dhe erdi pra pranteje muaj begatis, kur kush do qoft, e bën halal një një tjetërit për përfituar kënajsit Allahut Azawajal. Në këtë muajt madhërushëm, shumë nga ne ka pas që ka thonë, vallaj, u me vlajnë tim do t'i regulloj mardhanjat, jam zanë për një cop toke, jam zanë për diçka shumë thjesht, jemi zanë për fëmijit, jemi zanë për gjonat parënsishme, ka kohë që nuk flasë, ka vite që nuk flasë, kaloj këtë muaj dhe nuk e more inisiativen që ti kërkosh halalikun vlajt tëndë. Ky muaj madhërushëm vlesët të ndëruar, nuk ka qenë vetëm që të mbajmë bajqët tona pa bukë dhe pa ujë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith thotë, Allahu i lartësuar nuk ka nevoj nga robi i ti që të lej ushqimin e ti dhe pijen e ti dhe të marrë në përgoj tjerë. Në një rast kanë ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e i kanë thonë, ja Resulullah, filanja fal namaz shumë. Do më thamë, për farzët nuk bëhet fjalë vëllezër. Kur thuhet fal namaz shumë, nuk është që fal 5 kohët e faljes, obligimet, po fal namaz na file, fal namaz në duhas, 2 rekat, 4 rekat, 8 rekat, fal namaz e tjere sunete që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
falë kiamul lejl. Këto janë namazet që falë namaz shumë, namazet tjera, vullnetare. Nuk bëtë fjalë tu për farzet. Mirë po, edhe agjëron shumë dhe jep sadaka. Mirë po, ka një të keqe se përgojon njerëzit. Nuk i pushon goja. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë, ajo ka venin në zjarr. Pse? Për arsye se ju e dini shumë mirë që ai i cili fal, ai i cili ofendon, ai i cili shpif, ai i cili shan, ai i cili përgojon tjetrin, do të vijë ditën e Kiametit dhe do të dalë para Allahut azza wa xal atë ditë kur gjithë ne kemi nevojë për sevapet tona, për të marrë sa më shumë të mira. Po kur dalësh ti para Zotit do t'i thuash, o Allah, pse ky më ka përgojuar? Pse ky më ka ulë mua autoritetin para tjerëve? Pse ky më ka degeneruar mua para tjerëve pa e merituar këtë gjë? Për këtë më japi hakun. Atëherë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a e dini kush është më i falimentuar në umetin tim? I thon shokët atë, ai që s'ka pasuri edhe shtëpi, ai që s'ka çfarë, me çfarë jetoj? I thon, jo, jo. Më i falimentuar në umetin tim është ai person i cili vjen ditën e Kiametit me namaz, me agjerim, me sadaka, me haq, me sevap e samalet. Mi po ka përgujuar këta, ka ofenduar ata, i ka marrë hakun ati tjetrit, ashtë të rguaj pa drejt me këtë tjetrin, i ka gjujt me shpull këti tjetrit, dalin ditë në Kiametit para Zotit. Zdo njani vjene dhe merë nga të mirat e ti në kompensim të kësajt keqi që i ka bo. Thot, dhe i risa, mbaron gjithë mirat e këti personi. Mirë pa akoma se ja ka shlyrë tjervet atë që ka borë. Atëhere vinë këto të tjerët, adhë i thonë, Allah, nuk ne ka dhënë drejtët tona. Atëhere thonë, meren nga mëkatet dhe këtyre të tjervet që ju ka borëgja dhe i vijen këti bikuriz edhe me këtë futën zjarë në gjëhenim. Ky pra, është a i cili, është i falimentuari nga umeti pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Vlezët të ndëruar, nuk ka dyshim se për çdo ibadet që bëhet për hir të Allahut azza wa xal, kur një jeti është që ti e bën që ta afrosh tek Allahu azza wa xal, dhe sidomos siç është agjërimi, që njeriu ka mundësi të spekuloj më të kur të doj. A të ndjek njeriu ty në shtëpinë tënde ku shkon? Para me e thonë jam agjërues. Ku shkon në shtëpi mund të hash, mund të pish, mirë po ti nga fryka Allahut azza wa xal e bën këtë gjë. Ti e largon ushqimin tënd, pijen tënde. Nuk shkon pranë bashkëshortës tënde për hir të Allahut azza wa xal. Ja privon vetës tënde këto gjëra që ta afrosh tek Allahu të fitosh shpërblimet tek Allahu azza wa xal. Megjithatë, Allahu azza wa xal ka përgatitur për këtë rob, për këtë adhurues ti shpërblime të mëdha. Të ndiqim disa nga shpërblimet që Allahu azza wa xal ka përgatitur për robin e tij. Ka thonë Allahu azza wa xal në Kur'an: "Was-sa'imati wal-hafizina furujahum wal-hafizat" wa dhakirin Allah kathiren wa dhakirat e addallahu lahum magfiratan wa ejran adhima. Allahu azza wa xal thot, ato të cilët kanë agjëruar dhe ato të cilët kanë, ato të cilat kanë agjëruar dhe ato që kanë ruajtur organet e tyre, do të thonë s'kan bërë moralitet, dhe ato që kanë përmend Allahun shumë. E ka fjallën këtu Allahu përmend wa dhakirin Allahën këthiren wa dhakirat. Përmend ato burët që e kam përmend Allahun shumë edhe gratë që e kam përmend Allahun shumë. Tu është për të dy gjeniti përmend Allahu. Për arsye se një ditë e vinë gratë tek pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e i thonë, ja Resulullah, Allahun Kur'an përmend vetëm burët. Mirë, për Allahu kur përmend për një ibadet që e kesh përblim, a i ka gjenin njërzore gjithë, qofshin ato burët, qofshin gratë, qofshin pleqë, qofshin plaka. E ka për shpërblimin për ta. Atëherë Allahu azza wa xal në këtë ajet i përmend gjitha cilësitë e mira të besimtarëve që i fusin atë në xhennet. Pra shpërblimi e agjërimit, thot Allahu azza wa xal, ato të cilët agjërojnë dhe ato të cilat agjërojnë, shpërblimi i tyre Allahu azza wa xal ka përgatitur për ta një shpërblim të madh, që kush është shpërblimi i madh, vëllezër të nderuar? Me siguri që është xhenneti. Si që dhjetë vlezët të ndëruar, gjithashtu nga shpërblimet e këti muaj të madhërushëm është se të gjithë kemi agjëruar. Të gjithë kemi pasur dy gëzimet të mëdhaja në kohën gjatë agjërimit. Një nga këto ka qenë kur kemi qenë iftarin. Ndërsa një nga gëzimet e tjera që i përket agjërimit
është ditën e kiametit, inshallah, kur takojmë Zotin ton të madhërushëm dhe të paracitëmi para ti me agjërim. Pejgamberi s.a.s. një hadith thot, për agjërusin ka dy gëzime. Gëzimi i parë është kur çet iftarin e ti dhe gëzimi i dytë është kur takon Zotin e ti ditën e kiametit. Dihet, vëllezër të nderuar, se muaj Ramazanit si muaj madhërushëm ka punë dhe vepra. Për çdo punë dhe vepër, robi Allahut shpërblehet. Për punët të cilat kanë të bëjnë me punët e përditshme, shpërblimi i tyre është nga 10-70 deri në 700. Sipas veprës, nuk është një lloj për si një person i cili largon një diçka nga rruga që i pengon musliman, dhe kjo është grada më e fundit e imanit, domethënë nga imani, nga besimi i njeriu, është ja me larguar diçka, dhe kjo është grada më e fundit, diçka në rrugë që i pengon të tjerë, kalimtarët. Dhe nuk është një lloj sikur dikush shpëton një person i cili është duke u mbyt. Ai është shpërblimet një lloj. Pra çdo gjë klasifikohet dhe ndahet dhe shpërblehet. Dhe këto shpërblime caktojnë Allahu Azza wa Jalla, jo ne. Nuk mund të them unë që ai i cili shpëton një që duke u mbyt mori 700 sevape apo kështu po. Allahu Azza wa Jalla i cakton. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: çdo punë e birit Ademit, çdo punë e mirë që bën biri Ademit shpërblehet nga 10 deri në 700 të mira. Illa sawm fa innahu li thot Allahu Azza wa Jalla. Përveç agjërimit thot Allahut, për arsye se agjërimi është për mua, dhe unë është përblej për ta. Njeriu, thot Allahu Azza wa Jalla, len epshet e ti dhe len ushqimin e ti për shkak tim, thot Allahu Azza wa Jalla, dhe unë do ta shpërblej ata. Dhe për agjëruesin ka dy gëzime, pra atë që përmendëm më parë, se kjo është hadith tjetër, kur ai çel iftarin e tij dhe kur takon Zotin e tij. Vëllezër të nderuar, nga të mira të agjërimet dhe nga shpërblimet, inshallah që ne presim që të marrim, agjërimi është mburoj nga mëkatet, mburoj nga punët dhe veprat e këqija, dhe inshallah vazhdon edhe në të ardhmen, kjo duke zbatuar, pra duke parë këtë gjë. Agjërimi është një ibadet i madh që e kanë bërë edhe popujt e tjerë që kanë qenë para nesh. Prandaj Allahu Azza wa Jalla kur thot në Kur'an, që thot ja ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba lil ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla pra shpërblem për agjërimin me shpërblime të mëdha. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka ardhur një sahabi dhe e ka pyetur, ka thonë ja Resulullah, më këshilla mua për një punë të mirë, e cila të mbojë më dobi gjithmonë, ka thonë aleiki bisawm fa innahu la mathal lahu. Nuk ka si puna aty, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prandaj agjëro sa më shumë. Agjërimi, vëllezër të nderuar, na mbron nga zjarri i xhehenemit. Në mbron nga zjarri i xhehenemit për arsye se njeriu kur agjëron, bën vepra të mira, bën punë të mira, largohen nga veprat e këqija, dhe Allahu Azza wa Xal në këtë muaj të madhurushëm i ka pasur mbyll dyert të xhehenemit me kuptimin e fjalës që njeriu anon nga mira dhe bën vepra të mira për të hyrë në xhennet. Por gjithashtu, ditën e kiametit, kur të ngrihemi dhe të dalim para Allahut Azza wa Xal dhe të futen në xhennet, për agjëruesit ka një derë në cilën hyn vetëm agjëruesit dhe quhet Babu Rejan. Është dera e agjërimit, dera Rejan, që hyn në të vetëm agjëruesit. Pejgamberi alayhi salatu vesselam thot, në ditën e kiametit do të hapet një derë në xhennet që do të thirrën vetëm agjëruesit dhe do të thuhet, ku janë agjëruesit? Do të ngrihen dhe do hyn nga kjo derë agjëruesit. Do thuhet, a kama do futën vetëm agjërusi, thot, mbasi ty agjërusi fundit do të mbyllët kjo derë. Pra shpërblimi agjërimit është xhenneti. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush agjëron një ditë për hir të Allahut Azza wa Xal, Allahu e largon atë 70 vite nga zjarri i xhehenemit. Ne kemi agjëruar 30 ditë dhe shpresojmë nga Allahu Azza wa Xal që të na falë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë,
i ka krahasuar këto 30 ditë me 10 muaj. Për arsye se 30 ditë me 10 muaj, domethënë shpërblimi i 10 bën 300 ditë. Pejgamberi sa selam thot kush agjëron Ramazan dhe i pason ata me 6 ditë nga muaj Shawal, është një lloj sikur ka agjëruar gjithë vitin. 30 ditë Ramazanit janë barabartë me 300 ditë dhe 6 ditë të Shawalit janë të barabarta me sa? Me 10, 60 ditë, që bëjnë 360 ditë, kaq e ka kalendari hynor pra ditët, sipas kalendarit islam dhe jo sipas kalendarit diellor. Sepse gjithë ibadetet që ne bëjmë këtu në islam kanë lidhje me kalendarin hynor, pra me sipas hanës dhe sipas kësaj edhe e kanë atë lidhjen, pra edhe shpërblehen apo bëhen dhe vepron. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon që agjërimi është nga shkaqet e hyrjes në xhennet, kur thot men qala la ilaha illa allah khutima lahu biha dakhala al janna wa man sama yawman ibtaga biha wajha allah dakhala al janna wa man tasaddaka bi sadaqatin ibtaga biha ibtaga wajha allah khutima lahu biha dakhala al janna. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith që e transmeton Ahmedi thot kush thot nuk ka zot tjetër përveç Allahut, pra la ilaha illallah, dhe përfundon jeta tij me këtë para vdekjes, atëherë thot me këtë punë ai hyn xhennet. Dhe kush agjëron një ditë për hir të Allahut azza wa jall dhe vdes i mbyllur me këtë, pra me agjërim, futet në xhennet. Dhe kush jep sadaka për hir të Allahut azza wa jall dhe kjo ka qenë puna e fundit e tij, thot futet në xhennet. Vëllezër të nderuar, nuk na ka ngel vetëm se 2 ditë nga agjërimi apo 3 ditë nga agjërimi i këtij muaji të madhërueshëm, dhe Allahu azza wa jall e ka bërë që në fundin e këtij muaji të madhërueshëm të kemi edhe disa punë të tjera dhe disa vepra. Njëra nga këto punë është zakatul fitr. Nuk duhet të harrojmë se çdo musliman duhet të nxjerrë zakatul fitr, që e ka bo pejgamberi sallallahu alejhi wasallam obligim për muslimanët të cilët agjërojnë, dhe këto punë sigurisht që shtojnë në veprat e muslimanit dhe e pastrojnë ata nga mëkatet apo nga mangësitë që kanë lënë. Dhe zakatu fitrën nxirret për të madhin dhe për të voglin, dhe ai, domethënë në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka qenë një sa në gjuhën arabe është e barabartë me 3 kg, 2 kg gjys, 3 kg nga drithi. E mira është të nxirret siç e ka nxirr pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe sahabët edhe dietarët apo selefët ton me drith. Dhe kjo i jepet fukarajt, është e drejtë e fukarajt dhe jo e drejtë e të pasurit. Pasaniku ndalohet nga kjo gjë. Dhe duhet që t'i jepet para faljes së namazit të bajramit. Ai që i jep mbas faljes së namazit të bajramit, kjo quhet sadaka dhe nuk quhet zakatu fitr. Këtë vit ndoshta na lejon imami jonë se sa e kanë vendosur, sa e kanë caktuar 3000 lek, thot imami, në vlerën e 3000 lekshit, po e mira është që t'jep një ushqim. Disa nga dietarët thonë, në rast se ju jep një ushqim dhe ata refuzojnë, atëherë ky person nuk ka nevojë për zakat të fitër, atëherë kërkon një person tjetër që t'ia japësh këtë zakat të fitër. Dhe nuk pëlqehet që t'jepet me lek, megjithëse hanefit thonë edhe në rast se jepet me lek në ato vende ku nuk ka mundësi, edhe kjo shkon. Ndoshta tani u është afruar koha e faljes së namazit xumas. E lutem Allahun azza wa jall që na fali mua dhe ju edhe gjithë muslimanët. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.